Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e orës 22 këtu në ABC News, ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Basha apelon për mosbindje civile në të gjithë vendin, opozita protestoi pas dite para kuvendit gjatë një seance plenare të thirrur në mënyrë të papritur, protestuesit përplasin me policinë, hedhin flakadan dhe shashka. Kryeministri dhe deputetë mazhorancës thonë se opozitarët nuk do t'i shpëtojnë drejtësisë duke u fshirur mes popullit. Kuvendi miratoi me votat e Partisë Socialiste strukturën dhe buxhetet e KLP-s dhe KLG-s. Eurodeputeti Kristian Dan Preda thonë se djegja mandateve nga opozita provokoi krizë të thellë që mund të rrezikojë integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në një intervistë për ABC News para mbërritjes në Tiranë, Preda shpreh se deputetët kanë përgjegjësi për mandatet. Prokuroria e krimeve të rënda nis hetim pasuror për 3 gjyqtarët që shpëtuan nga burgu i përjetshëm Dritan Dajtin. 10 ditë më parë u kontrolluan banesat e tyre pas dyshimeve për korrupsion. Mirë, në këtë edicion informativ do të fokusohemi te protesta e opozitës e zhvilluar pas ditën e sotme përpara parlamentit, teksa brenda godinës zhvillohej seanca plenare, një protestë e cila zgjati për më tepër se 3 orë, nuk kanë munguar as situatat e tensionit kur protestuesit kanë tentuar të çajnë kordonin e policisë, si edhe kanë hedhur flakadan dhe shashka. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha u ka bërë thirrje të gjithë mbështetësve të tij për mosbindje civile dhe në të gjithë vendin. Nuk lejuan të shpëtojnë përsëri deputetët e mazhorancës. Edhe pse u bë njoftimi beft për mbledhjen e seancës plenare këtë të martë, opozita e bashkuar arriti të organizohet në protestën e paparashikuar. E po ashtu edhe policia mori masat e saj, ndonse në media u shpërndan foto dhe pamje të disa shisheve plastike që dyshoheshin se do të përdoreshin gjatë protestës. Pikërisht për uniformat blu, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e kishte një mesazh. Mos i preki qytetarët! Mos provokoni qytetarët! Lejt duhet nga qytetarët! Shkoni arrestoni kriminalët! Prevesa! Ju qëndroni mes hajdutve dhe kriminalëve në atë godin dhe popullit të vjedhur e dënuar në anën tjetër. Bëni detyrën, hiqni kapelet, arrestoni hajdutët në godinën e kremlit. Arrestoni dhe nxirin në pranë në tuaj. Të tjera thirrje pasuan nga përfaqësuesit e opozitës. Çdo fjalë jona këtu sot është tepër, por për një gjë jam e sigurt. Ai parlament, i cili sot është krenaria e Tiranës, është dhe do të jetë për gjithë jetën turpi i shqiptarëve. Ne zërin ton duhet ta bëjmë të dëgjohet në Europë, në Bruxelles, në Berlin, në Rom, në Washington, sepse në themel demokracisë atyre vendeve është vota e lirë, është shteti i drejtës, është respektimi i kushtetutës. Dhe ne këtu si shqiptar nuk kërkojmë as më shumë dhe as më pak, por të drejtën tonë për të votuar, të drejtën tonë për të qëndruar luftuar krimin dhe korrupsionin. Pas këtyre mesazheve, vendin e zum përplasjet. Sapo protestuesit arritën të çajnë kordonin e policisë, u përballën me gazin lotësiellës. Askush nga të pranishmit nuk mund të shmangej dot. Një situatë që u përsërit disa herë. Përplasjet zgjatën rreth një orë. Ajo që u vure në protestën e 26 Shkurtit është prania e simbolikave, jo vetëm me parulla, por edhe me gjeste. Herë me blicet e celularëve të ndezur, e herë me uljen këmbgryq përpara parlamentit. Madje edhe me këngë patriotike. E jam një këtu,
Rama, Sandor Leshi dhe të gjithë ata që në mënyrë të paprovokuar urdhëruan goditjen me gaz të nënave, shtatzëna, të grave dhe vajzave dhe fëmijëve këtë protestë, se ne tjerë s'keni se çfarë na bëni. Mbajeni mend, dita do të vijë dhe asnjëri prej jush nuk do të fshihet dot, as pas anonimitetit uniformës, as pas imunitetit, por do t'jep një llogari para ligjit, nga i pari tek i fundit. Sovrani do t'ju çojë para drejtësisë dhe në burg aty ku e keni vendin. Horra dhe tradhtar të popullit tuaj. Protesta zgjati aq sa dhe seanca në kuvend. Thirrja e fundit erdhi nga kryetari i Partisë Demokratike pas kthimit në Selim Blu. Jedi çojmë këtë mesazh çdo shqiptari dhe shqiptare të ndershëm se ne nuk e njohim më jo vetëm kuvendin e krimit dhe qeverinë e krimit, por as policinë e krimit. Se mosbindja civile do të shtrihet nga jugu në veri, se ne do të acjojmë Shqipërinë nga kjo pamb dhe veglat e saj. Për opozitën, një gjë është e sigurt. Protestat do të vazhdojnë dhe kurdo që seanca e radhës të mblidhet, ata do të jenë përsëri përballë parlamentit. Por kryetari i grupit Auland Balla dhe deputetë të tjerë thanë nga foltorja e kuvendit se mazhoranca do ta çojë deri në fund këtë mandat të dalë nga verdikti i popullit. Madje Balla shprehu bindjen se në vitin 2021 Partia Socialiste do të marrë mandatin e tretë. E kemi parashikuar që në korrikt vitit 2016, që sa më shumë do të afrohet dita e ngritjes Prokurisë Speciale Antikorrupsion dhe Byros Kombëtare të Hetimit, ata që përmenda më lart, e që sot janë bashkë me një grup huliganësh në hyrjen e parlamentit, nuk do të ishin këtë sallë. Me këto veprime, sikurse dhe me veprimin për djegjen e mandateve, Lulzim Basha krijoi një precedent rrezikshëm, që nuk ka ndodhur në asnjë vend botës, që çdo opozitë që nuk kënaqet me rezultatin zgjedhor të kërcënojë me djegje mandates nëse nuk i jepet pushtetin tavolinë. Harroje Lulzim. Punë e tyre, është zgjedhja e tyre, siç është zgjedhja e tyre me djeg mandatet, ishte zgjedhja e tyre edhe me vazhdu protestat. Ajo që mua më takon që të bëj thirrje në emër gjithë kolegëve të mi, deputet apo të majorancës, është thirrja që po përsëritet në çdo gjuhë të botës, në anglisht kryesisht. Dhe pastaj në gjitha gjuhët e tjera, siç tani sapo dëgjova deklaratën e OSBE-s, të ndalin dhunën. I bëj thirrje edhe ministrit Mençëm, edhe drejtorit përgjithshëm policisë, që policinë mos maqesin pa mjete intervenimi. Jo policë me uniformë civile përballë protestuesve, po policë të jenë të veshur me gjithë pajisjet e sulmit të turmave që thejnë ligjin e destabilizojnë vendin. Ka të kisha. Ndërsa protesta vionte në ambientet e jashtme të parlamentit, deputetet e Partisë Socialiste kanë miratuar me votat e tyre projekt ligjet në rendin e ditës. 72 vota pro kanë marrë edhe 2 vendime shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me strukturën e 2 institucioneve të reja të drejtësisë, Këshilli i Lartë i Gjyqësorit dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Projekt ligjet kanë kërkuar votim me shumicë të thjeshtë të votash, të cilat mazhoranca socialiste i ka. Ndonse jashtë parlamentit opoza protestonte, në sallë deputetet e majt kanë vazhduar të mbajnë fjalimet e tyre mbi projekt ligjet e parashikuara. Nuk kanë munguar edhe deklaratat për djegjen e mandateve nga ana e opozitës. Ministrat dhe deputetët socialistë kanë nënvizuar se të gjithë ata demokratë që ndjehen të papërfaqësuar do të përfaqësohen nga Partia Socialiste në kuvend dhe nga qeveria Rama. Mbledhja e konferencës së kryetarëve ka vendosur që seanca e radhës të zhvillohet të martën e ardhshme.
Përmes një deklarate për shtyp OSBE dënoi dhunën e protestuesve para se listë të Parlamentit të Shqipërisë. Dhuna, thot OSBE, nuk është përgjigja për problemet e Shqipërisë. Ne dënojmë sërish nxitjen politike të dhunës dhe bëjmë thirrje për vetë përmbajtje dhe përgjegjësi, thuhet në deklaratën e OSBE-s. Sipas saj, të protestuarit është një akt demokratik, por nuk është i tillë djegja e gomave, përdorimi i shashkave dhe çarja e kordoneve të policisë për të sulmuar një institucion publik. Në deklaratën e saj, OSBE thotë se po e monitoron situatën me shqetësim, dërsa nga ana tjetër përgëzoi mediat për shërbimin e madh që i bëjnë demokracisë përmes raportimeve të drejtë për drejta. Para nisjes protestës, kryeministri Edi Rama deklaroi nga Lushnja se opozitarët nuk do t'i shpëtojnë drejtësisë duke u fshehur në popull. Në takimin për bashkinë që duam në Divjak, kryetari i qeverisë ftoi demokratët t'i bashkohen mazhorancës socialiste. Nuk i ndahen as në Lushnjë. Por nuk e shqetësojnë protestat e opozitës as në rrugë as para parlamentit. Madje ka krijuar bindjen se shqiptarët nuk kanë humbur asgjë nga mandatet e djegura të deputetëve të djathtë. Këtë mendim u komunikon edhe lushnjarëve në turin Bashkia që duam. Është koha që të bëhemi bashkë, që të mbrojmë çka kemi ndërtuar, jo për qeverinë. Qeverisë ata nuk kanë çfarë i bëjnë fare. Fare, s'kan çfarë. Çfarë i bëjnë qeverisë? Do i bien me kokë burreve. Çfarë? I kërkon të mos merakosën se kanë qeverinë e tij në krah që nuk ka ndërmend të tërhiqet. Nga çfarë mund të tërhiqemi ne? Nga kontrata që kemi me ju? Nga kontrata që kemi me shumicën dërmuese të shqiptarëve që na e dhanë votën për të qeverisur të vetëm, pikërisht sepse erdhi dita që të qeverisim me njerëzit dhe jo me partitë që pushtetin e njerëzve e kthyen në një tepsi të madhe? Ne nuk mund të rriqemi nga ky detyrim. I përsërit atyre që nuk i konsideron më të denjë për të debatuar se nuk mund të fshihen mes njerëzve për t'i shpëtuar drejtësisë. Por kjo nuk ka për të ndodhur. Teksa hedh sy drejt të ardhmes, sheh veten aty dhe mazhorancën socialiste. Kjo është zgjedhja e duhur për shqiptarët dhe kjo është ajo që duhet të ndodhë sipas kryeministrit Rama. Me ata ka vetëm të shkuar, kurse ne dhe ju jemi e vetmja fuqi e bashkuar që mund të sjellë të ardhmen. Votën e kërkon jo thjesht për të qenë fituesi, por për të qeverisur me fuqi të plot edhe brenda parlamentit. Kush shkon pas tyre, shkon pas mbyturit që të mbyt. Kaq. I vetmi demokrat i zgjuar i doli nga Lushnja. Ndodhi si ndodhi, unë nuk e di si ndodhi, po i vetmi me dy pare më në kokë nga doli Myslim Murizi. Unë do kisha dashur ta kisha thënë unë, jo ai atë shprehje në unisën për të rrëzuar Edi Ramën dhe rrëzuan mua. Se në fakt ky ishte revolucioni për të rrëzuar Myslim Murizin. I bëri të buzëqeshin lushnjarët jo vetëm me këtë koment. Luli i shkonin brava. Luli i shkonin brava. Jo, ata i shkonin brava Lulit, se Luli i shkonin brava Monikës. Këtu Lushnja sidomos është vendi i duhur për thënë. Monika, që ngre syt nga qeja e thotë, o Zot, mbroj shqiptarët nga blerja e votës. Monika, por kemi provën që Zoti nuk fut hundët në zgjedhje. Se po të merri me zgjedhje Zoti, Monikës do i kishte rënë rufeja larg qop tani. Cilët Florin? Ikën Florit për ruaj xhepat po e pe Monikën. Thotë se nuk do debatojnë me palën tjetër se nuk ja vlen. Por deklaratën e kryedemokratit Basha, se po përgatitet arrestimi i kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako, nuk e kaloi në heshtje. Dhe Luli thotë, po përgatitet arrestimi filanit. Luli, mos. Duke mbyllur vetë takimin për bashkinë që duam, kryeministri Rama kërkoi mirëkuptimin e banorëve të Lushnjës për të ritakuar një ditë tjetër. Do doja shumë që të vazhdonim sot si në rastet e tjera, por siç e dini, siç mund ta keni marrë vesh, kemi parlament, sepse ne nuk duam konflikt, ne nuk duam përballje nga ato përballjet primitive që kanë ata në kokë, dhe do të vim përsëri dhe do të mund të flasim më gjatë. Ja u kam borxh një vazhdim të bashkëbisedimit.
Një ditë para mbërritjes në Shqipëri, eurodeputeti Kristian Dan Preda, pjesë e delegacionit të Parlamentit Evropian, thotë se vendi po kalon një krizë të thellë politike. Në një intervistë ekskluzive për ABC News, ai thotë se deputetët kanë përgjegjësi për mandatet e dala nga populli. Ndërsa sa i përket zgjedhjeve të parakohshme, eurodeputeti thotë se nëse palët bien dakord, Europa do t'i mbështesë. Misioni i delegacionit të Komisionit të Punëve të Jashtme në Tiranë vjen në një situatë të re për vendin. Opozita ka hequr dorë nga mandatet parlamentare, një vendim ekstrem që ajo konsideron si një përgjigje të jashtëzakonshme për një situatë të jashtëzakonshme. Cili është qëllimi i misionit të Parlamentit Evropian në Tiranë? La Commission des Affaires étrangères du Parlement européen a décidé d'envoyer une mission en Albanie et en Macédoine du Nord. Komisioni i Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian ka vendosur të dërgojë një mision në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut, në dy vende që presin hapjen e negociatave të antarësimit të BE-s në qershor. Ka mbështetur gjithnjë hapjen e negociatave me të dyja vendet. Vendimi është shtyrë një vit, sepse ka patur bllokime, por vendet e meritojnë hapjen e negociatave. Por para mbërritjes tonë në Shqipëri, konstatojmë që ka një krizë të thellë, shumë shqetësuese. Është një situatë që e hasim edhe në vendet e tjera të rajonit, pasi ka një vështirësi për të bërë opozitën në këto vende. Shumë shpesh ka bojkot të parlamentit dhe tani ka një vendim ekstrem të opozitës në Shqipëri që kanë lënë mandatet parlamentare. Një gest i fortë. Personalisht mendoj se kultura parlamentare kërkon një prezencë të opozitës. Të zgjedhurit kanë përgjegjësi për mandatin, është vullneti i popullit që duhet respektuar, por nuk ka parti të opozitës që bojkotojnë apo marrin një vendim të tillë pa ju referuar karakterit të një situate të jashtëzakonshme në vend. Interesi i Shqipërisë është që të mos u mbas këtë rast të hapjes së negociatave. Ka rrezik që opozita të stigmatizohet si bllokuese dhe është për të ardhur keq, sepse e di që eurodeputetët e opozitës janë pro-europian. Dhe nga ana tjetër, ekziston rreziku që pushteti të bëhet edhe më i fortë se ç'është sot. Pra një devijim autoritar që është një pengesë edhe më e madhe lidhur me hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në BE. Pra unë si mik i popullit shqiptar do të isha shumë i trishtuar të shoh që kjo ndarje totale e qeverisë me opozitën rrezikon të bllokojë hapjen e negociatave. Sepse të jemi të qartë, ka ende zëra në Bashkimin Evropian që nuk janë shumë entuziast për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe mund ta përdorin situatën aktuale për të thënë jo. Mendoj se duhet dialog midis dy palëve. Nuk mendoj se kemi kohë për një ndërmjetësim në Shqipëri, sepse të njëjtën duhet të nisemi për shkup, por mesazhi që do përçojmë është: bini dakord për të negociuar. Ai mbështesni zgjedhjet e parakohshme është një opsion i mundshëm për të cilin flitet këto kohë. Është një situatë krejtësisht e re. Nëse forcat politike bien dakord për organizimin e zgjedhjeve të reja, siç ka ndodhur më parë, Europa do ta mbështesë, por ne nuk mund të imponojmë një zgjidhje. Kriza duhet zgjidhur. Nëse situata është e tillë që syt janë i vetmi mjet komunikimi, atëherë duhet të shkohet në zgjedhje. Por nëse politikanët do të kenë pak më zgjuarsi se sa po na tregojnë këto ditë, mund të gjendet një zgjidhje që nuk kalon përmes zgjedhjeve. Qytetarët që manifestojnë në rrugë kanë një mesazh jo vetëm për qeverinë që dhunon shtetin ligjor dhe të drejtat themelore, por edhe për Bashkimin Evropian dhe veçanërisht Komisionin Evropian për mbështetjen pa kufi, me raporte përgëzuese për një qeveri të tillë në Shqipëri apo vende të tjera në Ballkan dhe jo për vënien e gishtit tek problemi. A mendoni se qasja për zgjerimin duhet të ndryshojë? Est-ce qu'il y a vraiment nécessité d'une nouvelle réforme, même pour l'élargissement finalement? Unë vi nga një vend që ka kaluar nga këto faza, Rumania. Kemi njohur arritjen e standardeve europiane për të bërë shtet antar përmes hetimeve dhe vënien para drejtësisë të atyre që ishin përgjegjës nga të gjitha partitë. Tani njohim hapa prapa, çka tregon se procesi është i vështirë. Ka një vullnet të politikanëve për të kontrolluar drejtësinë. Pra ka një përplasje midis atyre që duan shtetin ligjor, barazinë të gjithë qytetarëve para ligjit dhe një drejtësi të pavarur dhe atyre që duan korrupsionin, që duan të kontrollojnë gjykata dhe drejtësinë, sepse ata kanë pushtetin, fushinë. Problemi është se në Shqipëri kjo s'ka filluar ende. Korrupsioni është një shqetësim i madh për të gjitha vendet e Ballkanit. Personalisht mendoj se është një nga pasojat perverse të komunizmit. Pra, korrupsionin shohim më shumë në krahët atyre që kanë qenë të lidhur me komunizmin. Pasi ky ishte regjimi komunist, kontrolli i drejtësisë, sigurimi i mosndëshkimit të parlamentarëve dhe popullit që vuante. Tani kemi ndryshuar sistem. Kemi zgjedhje kudo, por kemi korrupsion si një trashëgimi të rënd të komunizmit. Unë mendoj se duhet vendosur gishtit e problemet. Duhet të themi, ja kush janë institucionet që janë të politizuara dhe nuk kryejnë detyrën e tyre.
Në Shqipëri, procesi vetingut e komplikoi shumë dialogun. Ne menduam se do shihnim një dalje nga situata dhe tani gjendemi me një krizë politike që mbarte edhe çështjen e korrupsionit, trafiqeve, që e komplikon edhe më shumë perceptimin e shqiptarëve. Ka shtete anëtare që kundërshtojnë hapjen e negociatave, pasi tregojnë me gisht raste konkrete. Duhet një angazhim tërësor për të trajtuar këtë çështje për të mirën e qytetarëve. La justice était contrôlée, où l'impunité était assurée pour les élus. Il y a des manifestations contre le gouvernement en Serbie. Ka protesta antiqeveritare në Serbi, Shqipëri, Maltëzi, në Bosnjë kundër Dodik, tregon një revolt të qytetarëve kundër dhunimit të shtetit ligjor dhe të drejtave, skandaleve të korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe situatës shqetësuese ekonomike. A kuptohet ky mesazh në Parlamentin Evropian? A duhet të fokusohet Bashkimi Evropian vetëm tek stabiliteti apo edhe tek cilësia e demokracisë dhe të drejtat në këto vende? Je crois que les citoyens ont vraiment compris l'Europe, parce que qytetarët e kanë kuptuar vërtet Europën. Bashkimi Evropian do dy gjëra. Së pari, që shtetet e Ballkanit të antarësohen dhe paralelisht të kryejnë reforma të kyçe për pavarësinë e drejtësisë dhe zhdukjen e pandëshkueshmërisë. Edhe në Rumani shohim ikje masive, pasi qytetarët shohin kthimin në një periudhë ku nuk kishte drejtësi. Kur qytetarët shohin që nuk ka drejtësi, dalin masivisht në rrugë për të protestuar, dhe nëse nuk ka ndryshim nga klasa politike dhe institucionet, atëherë ata zgjedhin të ikin nga vendi. Gjendemi në një situatë krize të ikjes masive të qytetarëve, që do rëndojë për një periudhë afatgjatë edhe për Ballkanin Perëndimor, por edhe në vendet e Evropës qendrore dhe orientale. Pra, ky mesazh që vjen nga qytetarët e dëshpëruar që dalin në rrugë është një mesazh kyç, një mesazh që është dëgjuar në Bruksel dhe do vazhdojmë që të luftojmë për popujt e Ballkanit Perëndimor. Sans précédent, c'est une crise qui va peser sur le long terme sur tous nos. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, kërkoi që palët të dialogojnë për të kapluar këtë krizë politike që vendi po kalon, e nga ana tjetër ai bëri thirrje për të mos u përdorur dhunë në protestat e thirrura nga opozita. Nuk lodhet së përsërituri se dialogu është e vetmja zgjidhje për vendin. Dhe ne presim që si qeveria ashtu dhe opozita të angazhohen në një diskutim të konstruktiv. E po ashtu që dhuna duhet të fshihet nga fjalori dhe veprimet e mazhorancës dhe opozitës. Dhe më lejoni që të theksoj dhe të përsëris edhe një herë që ne presim që protestat të jenë protestat të jetë e paqshme, të mos jetë me dhunë, dhe kjo nuk është gjë e mirë për Shqipërinë dhe nuk është gjë e mirë për reputacionin e Shqipërisë. Ambasadori i delegacionit Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, këmbgulës e vendi i opozitës është në sallën e kuvendit. Dhe prandaj ne thamë që djegja e mandateve do t'ishte kundërprodhuese për demokracinë, pasi vendi ku duhet të ndodhë dhe të vendoset pra demokracia është parlamenti. Duke ju referuar vizitës 2 ditore të një përfaqësie të deputetëve të Parlamentit Evropian, ambasadori Soreka tha se pas takimeve me kryeministrin Rama, kryet demokratin Basha dhe shoqërinë civile do t'japin edhe këshillin e daljes së vendit nga kriza politike. Bashkëraportuesi për monitorimin e Shqipërisë në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës, gjermani Andrej Hunko dhe irlandezi Joseph O'Reilly kanë shprehur shqetësimin për dorëheqjen e deputetëve të opozitës nga mandatet parlamentare. Në një shoqëri demokratike, parlamenti është qendra e debatit politik, dialogut dhe vendimarrjes. Deputetët kanë vendin në parlament, nënvizojnë në një deklaratë të dy raportuesit. Duke përshëndetur faktin se protestat e fundjavës u mbajtën në mënyrë paqësore, raportuesit sidoqoftë i bëjnë thirrje deputetëve të opozitës të rikonsiderojnë dorëheqjen e të rikthehen punës në kuvend. Njëkohësisht raportuesit i bëjnë thirrje shumicës qeverisëse që të sigurojë opozitës hapësirën e dur për të funksionuar e të angazhohet në një dialog të sinqertë dhe domethënës me opozitën mbi reformat kyçe dhe qeverisjen e vendit. Të dyja palët duhet të përdorin parlamentin për të angazhuar në mirëbesim në një dialog të tillë për të kapërcyer ngërçin aktual politik. Nëse kërkohet, ne jemi të gatshëm për të ndihmuar kolegët tanë nga të dyja palët në këtë përpjekje, përfundon deklarata e bashkëraportuesve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar përmes një deklarate për media se Kuvendi i Shqipërisë ka referuar pranë këtij institucioni vakancat për 57 deputetët e dorëhequr të opozitës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju bën me dije se në KQZ ka mbritur kërkesa e Kuvendit të Shqipërisë për plotësimin e vendeve vakante për 57 deputetë të dorëhequr. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve
konfirmon vijimin e procedurave të mëtejshme në zbatim të nenit 164 të kodit zgjedhor. Ligji i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të kontaktoj kandidatët e listave respektive sipas radhës dhe të kërkoj atyre plotësimin e formularit të vetë deklarimit, pa të cilin nuk mund të marrin vërtetimin e zgjedhjes. Kandidatët e listës shumëemërore kanë afat 10 ditë për dorëzimin e formularit të vetë deklarimit. Pas verifikimit dhe shqyrtimit nga administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zëvendësimet e vakancave të krijuara do të kalojnë në mbledhjet publike të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve garanton se do të zbatojë ligjin me rigorizitet. Me 4 vota proje e 1 kundër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrëzoi kërkesën e Partisë Socialiste për të mos lejuar kandidimin në zgjedhjet lokale të kryetarëve të bashkive që kanë më shumë se 3 mandate njëri pas tjetrit. Partia Socialiste është drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me kërkesën që të gjithë kryebashkiakët aktual, të cilët kanë 3 mandate, të mos kenë më mundësi për të kandiduar sërish në zgjedhjet vendore të 30 qershorit të 2019. Sipas asaj kërkese të socialistëve, i hiqej e drejta e rikandidimit disa kryebashkiakëve socialist, si ai Durrësit Vangjushdako, Elbasanit Qazim Sejdini, por edhe e atyre demokrat Xhelal Mziu i Bashkisë së Kamzës, Fiqeri Ismaili në Bashkinë Vor apo Zefila në Bashkinë e Vaut të Dejës. Miratimi i kësaj kërkese kërkonte 5 vota nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por mori vetëm 4 pro. Kundër votoi kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri. Mirë vijojmë me lajmet. Prokuroria e krimeve të rënda ka nisur hetim pasuror për gjyqtarët Petrit Aliaj, Skënder Damini dhe Alex Nikolin, të cilët vendosën gjykim të shkurtuar për dritandajtin. Burime nga prokuroria bëjnë të ditur se pasuritë e gjyqtarëve po hetojnë pasi ka dyshime për korrupsion. Hetuesit u kanë nisur shkresa zyrtare për informacion të gjitha bankave dhe institucioneve për pasurinë e 3 gjyqtarëve dhe familjarëve të tyre. Dajti është dënuar me burgim të përjetshëm pasi u gjet fajtor për vrasjen e 4 policëve në vitin 2009. Pas përfitimit të gjykimit të shkurtuar, ai u dënua përfundimisht me 25 vite burg. Pas dyshimeve për korrupsion, banesat e 3 gjyqtarëve u kontrolluan në 10 ditë më parë. Policia arriti të gjente në banesën e gjyqtarit të apelit të Vlorës, Skënder Damini, 17.000 euro, të cilat u sekuestruar nga policia. Gjyqtari Damini ka deklaruar se parat nuk ishin të tij, por të djalit. Vihen në pranga 33 persona për trafikimin në një sasi të madhe kokaine nga Holanda drejt Italisë. 5 prej tyre u arrestuan në Shqipëri, ndërsa 6 të tjerë u shpallën në kërkim. Me këtë bilans u mbyll operacioni policor Metropolis, detajet i bërit të ditura kreu i policisë së shtetit Ardi Veliu. Njësia hetimore qendrore në Departamentin e Policisë Kriminale, në bashkëpunim me drejtorinë e forcës posaçme, Policinë e Shtetit, forcat lëvizëse operacionale, si dhe drejtorinë vendore të Policisë Tiranë, Durrës, Berat e Shkodër, në bashkëpunim dhe bashkërendim të veprimeve me interforcën italiane dhe karabinerinë e Brescias në Itali, kanë bërë të mundur kapjen dhe arrestimin provizor me qëllim ekstradimin drejt Italisë të shtetasve, me inicialet GS, 24 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë, SD, 43 vjeç, lindur në Gërmenj e banues në Tiranë, EH 39 vjeç, lindur dhe banues në Shijak Durrës, AM 32 vjeç, lindur dhe banues në Shijak Durrës, LP 35 vjeç, lindur dhe banues në Shkodër. Njësia operative radio mobile e karabinierëve të Brescias në Itali në muajin mars të vitit 2015 ka nisur hetimin në lidhje me aktivitetin kriminal në drejtim të importimit në sasi të mëdha të lëndëve narkotike të llojit kokainë nga Holanda në drejtim të Italisë. Në përfundim të hetimeve, gjykatësi për hetimet paraprake i gjykatës Brescia Itali ka dhënë mas arresti ndaj 39 subjekteve. Në këto masa përfshihen edhe shtetasit shqiptar që ndodheshin në territorin e Republikës së Shqipërisë, të cilët u arrestuan me qëllim ekstradimin për në Itali. Digitalizimi i policisë rrugore është e vetmja mënyrë që të paksohen aksidentet rrugore me pasojë vdekje në Shqipëri. Kështu shpreh ministri i Brendshëm Sandër Leshaj dhe drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu, të cilët theksuan se gjoba do të vendosen në mënyrë digjitale e jo më me blok në dorë.
Modernizimi i uniformave blu dhe konkretisht i policisë rrugore është një nga objektivat më të rëndësishme për qeverinë shqiptare, theksoi ministri i Brendshëm Sandro Leshaj. Gjatë takimit për tabelat e policisë rrugore, u theksua se shumë shpejt pritet të aplikohen targa digjitale, si edhe leximi mobile i tyre. Sot futet në përdorim të policisë një numër i konsiderueshëm tabletash, të cilat do të shërbejnë për të regjistruar elektronikisht masat administrative apo për të kryer verifikimin e automjeteve në kohë reale. Me këtë hap, shënohet dhe fillimi i fazës të re në punën e policisë rrugore, e cila shënon shkëputjen përfundimtare, jo vetëm nga një periudhë e caktuar historike, por edhe nga një mentalitet tjetër. Që të gjithë veprimet që aktualisht bëhen manualisht nga policia rrugore, për plotësimin e masës administrative në bllokun e gjobës, të hidhen në tablet përmes aplikacionit. Vënia në përdorim e këtyre pajisjeve rrit ndjeshëm cilësinë dhe shpejtësinë e shërbimit të ofruar për qytetarët. Njëherëzi optimizon përdorimin e burimeve njerëzore nga policia, pasi 80 deri në 90% e fletës së gjobës plotësohet automatikisht. Në vitin 2018 u regjistruan 213 aksidente rrugore me pasojë vdekje, nga 300